kam të drejtën të lyp drejtësi. Ti e të ditë. Kjo, kjo Lundrimi, unë e du shumë, se është të Bro, për djalosh. i vetmi që din What tonë the situatën fuck? është Lundrimi, bro, po të kasaj. Të pjesa E di ma mirë se ti situatës, situatën. e, po dhe ju nuk e keni ditë do sene, që tash të shpjegova, brut, on të sjell, është një, kur thëshë është një koqe, është një koqe. Po kjo hallaj kjo se ja ka lujt mëre. Është një koqe. Po ja ka lujt. Po katër veta, katër veta janë situatë. Edhe mos sillt më buxhetit shtu ka ardhur. Okej, bro, I don't mind, do të thonë kam me dalë klipet e serës, veç kemi e pa vetë. E, amo një sen e di, një sen e di, që une, kur kom fol, e kom pos drejt. Brut, qëre, çdo lojë që ta bësh. Loja, ty mund të më të vlerësu në çdo aspekt, e pest, e pa pest. Po, reagimi i drejt, është i drejt. Nuk është i drejt, brut. Vetëm të që e ke fillu si loj me Benitën edhe ti. Normal si çdo sen, unë a di ku kom pos të rekje. Po ti e ke fillu, unë e kam gjetë veten në lojë. Kjo është diferenca mes nesh. Shumë okej, unë e Pra, qanë e të unë e thonë. silli lojën. Po, ti silli, Ajo o aftësia brut. jeme. A qatë fjallë që e thash më herët? Po, Ata thash, po, okej. a thash që çdo lujë vlerësohet. Po çdo reagim i drejt vlerësohet të si. E kush del keq? Unë për vete. Kush del keq për ty? Ai që unë për vete s'kam faj po. Pasone. Ti kom thonë? Ti po. Unë të kam thonë ajo është Edhe unë i kom thonë, bebe, nësi të dol keq. Bro, vlla, po te puna e njohje, se puthjeve, çifteve, bro, janë gjëra Brut, tuja. unë e qëre, një sen e di që nuk dal keq në raport, muj me dal si tip që lyp drejtësi dhe nuk kam qef me prek sen e pa lidhje, se nuk është dobësi. Edhe te pyetja e buxhetit, mos ta përmend më se te buxheti më prek ekstremisht, më shumë se te Benita. Se jam të pos problem me shku. Okej, unë mas pari ju kam thënë që më vjen keq, s'të tonë. Edhe unë e bënin që e po, ta erdha thash për reagimin tem, kërkova folje, bu. Okej, po edhe ta kam pranuar. Edhe ti kërkove folje të one që pjesa e buxhetit, edhe më unë kom diskutu, o brut, këta është me që të them. Okej, po. Edhe Eliona, se nuk kanë tjetër sen për më gjyt. Eliona e ka që shtoj, elle boxe de loin. Elle rentre pas. Elle rentre pas. Jo gjithmonë delon. Brut, elle rentre dans des situations personnelles, në situata personale hin. Po unë që Si që aty është më e fortë. Po në tjera sene, veç, Okej, po unë a mua, elle peut pas m'attaquer. Po, amo, Kujdes mikrofonin. po e kena pas qëllimin A për menon si buxhetit. pse- Pse të nxjerrin natët që janë nëpër shtëpi? O, brut. Se kërkush këto s'ka guxim me fol. Amo, i natet personale nuk kanë dalë asnjë. Ka dalë veç reagimi i keq, po, këto dyja kanë dalë. Po, pra, po. Amo, te one ka dalë që pse e keni bërë kështu. Është tjetër sen. Okej, amo Edhe Ede ka njëti menim, Arditi janë beli, ma shumë banor janë pru për qëto. Po, Edhe ata që e kanë shuk nuk janë pru. Dhe më thonë, reagimi është 70-30. Okej. E. Amo, unë atë na e di. Dhe besoj që tash mos i keni mitë pa cigare, se keni me bo. Ose kam problem, unë thjesht kam dashur me ja harxhu mundësinë tjetër kuj me bë ma bën. Ashtë kanë loje dy fisht. Është e dy fish, po S'ka shme juve time e jam. dëmton, o brut. Po s'ka lidhe, unë e qaj kam vetën dëmtuar deri të marrë të Amo edhe dëmton tjerë, që i dëm. Ma, Ma unë këtu jam për veten, jo për tjetër. po nuk thash unë për tjerë, brut, kjo është kolektiv. Ko janë zhë kolektiv, se janë zhë kolektiv. e di, Edhe vllai i madh më më na dënu edhe zhë pa. Ton, je kanë kuzhinë edhe shumë mirë sa ushqimi ja tret, se edhe ushqimi si janë zgatu, unë për veti se kam hëngër kur tri vakte prej kurkujt. Gjithmonë ma do Po shtu me se një s'ka kuzhinë. organizim, o brut. Ai po e unë s'mundem me Ka pas. katër pasur, këngë nuk kanë qo. Tash pa ushqim le Që ti. që që s'jam kuzhinë, mo, është të Edhe Eli, pse më qiti në dhumë me ta? Po më provoku Benitën. A që se? Alla i qef. A më, me moi je lui réponds même pas. E bro, ti s'ke fajn atë pjesë. Eksakt. Amo, a të më përdor, amo në mënyrë drejtë se më t'ja lejë. Edhe që tash s'pe lejoj, ke po vjen për më kapë, që dy herë. Jo, mjaftoi, ja ditë. Ti ja lejove as sa ju dash asaj me hin debat me Benitën. Unë, nga, unë ja lejova me fol sikur këtë banor, sikur ti që tash të brut. Unë a kom marrë me bo skandal kur fol me dikan këto. No, bro. Mora po servite leja të muhabete? Duhet me fol ai këtë pjesë. Alo, për buxhetin i të fole? Jo, po e ti të do. Po të sjell që këma vetë, këtë gjë. A do të kishe e ka bërë? Unë një ditë tu, një ditë ju. Me ba po se duhen tash deri në fund Big Brother, s'u më thonë ku përdor. Arsye. A do bëni tre nefa, hajde le, e, ti duhet me lëviz duhen pak. du. E me marr, ai me marr dha që tonë po baj shoulders. Çi ti bëti? Unë, kam edhe unë shoulders. Hajde bashkë. Bashkë e bëjmë. Pa shkollës. A, a mundesh me i hap këto këto me ndaj? Jo, jo, unë e kom kry ato. Kështu. Unë jam i gatshëm, unë e gabim s'jam, e di. E. Unë kam thonë që disa ditë rresht e gjetë guximin me folë që e kam pa, kam pas dyshime që kjo është tu pas pëlqim për mua. Mas që ka fillu loj, unë e menoj, ka fillu si loj, ka rënë pëlqim. E unë thjesht e kam provoku, kam dash me janë të vërtetën, për me ditë se cili. Ama u kam menu që kjo, kur ta nxjerrën vërtetën, vjen e thotë, o tonë që shto si tonë. Amo që to nuk jam të kuptu. Kjo zbulove par ditë që i kam pëlqy. Bru, shumë okej. Unë, S'kam faju në vllë. se të tonë më në për atë pjesë, bru, ti të më një pjesë që ko s'ta kom përmend. Kush ka shkrep që du? Se labi vjen këto me ngu. Ke qef me ngu. Qa me ngu? Material. Shtem material. Qa ju, i të gjore. Loja kanë atë tre kohë. O ty gënë në kapë me tonin. E, une, s'jam të kuptu, këtë në të thomë loj, qysh na, muna me reagu qysh të bru për loj. Këtë ka zënë sa Ama- lojtarë të fortë janë se cili. S'kan ku fare analiza Po, për analizat loj. më të forta i kam pa këto. Pa në që që pikëshini për loj, bro. Na knaqë. Po, na knaqë. Qëre, unë e tham, ka, ka prodhues dhe ka njerëz që ushqen që prodhojnë. Unë po të kazoj të dy i kam pa. C'est bien. Moi, je préfère faire les deux, mais pas en même temps. Se më përzien kabllat. Një herë kështu, një herë ashtu. Une semaine comme ça, une semaine comme ça. Non, pas dashni, oh bro. Tu me parles de quoi Alors, c'est quoi? Moi, je te parle parce que je veux créer quelque chose avec elle. Me rashi këtë najë. Klodi, të lutem comme- kontrolloje mikrofonin. Tu vois, toi, comme t'as créé un truc avec... euh, Ti që ke kriju për shembull me lëndrimin. Tu sais, il y a des alliances qui se créent. Toi, tu es le premier. à Ah, je comprendre. comprends pourquoi il tip. Ama, ton, a di ku është puna? Toni, duhet me linë naturale këtë gjona, vëlla. Natural, natulin, për brut. Se bro, unë me, unë me lëndrimin ja kena fillu me zarf gre. Unë veç që çka kam shfrytëzuar me qitë me zarf zi. Po të ju e ke nisë ju natural për një, një skeq. Po, pra. Çdo, po edhe këtu nisë gjithçka skeq ka po të natural. mirë. Po vjen natural, mais il faut le temps. Unë të vi gjapo. Là, en 3 jours. Tu sais, tu sais que, ce que tu veux faire. Toni, kujdes mikrofonin. Po, po. Vi natural, kemi po. Kujdes mikrofonin. Gentiment. Ton, ti vetëm i gjë nuk e kuptoj. Unë ja urrej të mirën se cilit, po seriozisht e kam. Po, do, unë Ama ty te ta pjesa uroj e edhe lojës, shumë Nëse okej. dikush mundohet me ma lujt, unë ja kthej, ja u kam thënë gjithmonë. O brut, ti mos i sa kthen, do të thotë si lojtar. Po pra, E, fix. Personi që zotëria juaj Arditi po ju don dhe po ju mendon çdo Na, më... A po stërvitesh? E, a po na i bjerë dy kafe? A punon ajo? Për kafe, a punon ajo? E? A punon ajo kafe se? Jo, jo, jo. Këtu s'po punon kjo. Now watch me now. Now watch me now. now. Now watch me now. Now watch me now. now. Mësiti, mësiti i ka fajet. O, shkaku i problemit këtu është shkurtja. Ku i këta dy Po është më shkurta? Shkurtja i ka fajet. Mëngjes, shkurta. No. Ma e përke? Pse? Shpejti do të jemi së bashku. ndonjë këshill për ne? Ej, ku na kanë mbet më qëto? A na ka marrë dikusha? Jena lik, Klod, shumë. Qa? Jena lik, të të këshyrë kesh me tezën, tash Klodi edhe pa kamera, si kur kur jëm hi unë. Që jëm konë. Ama no, still nice. Ah, No, Ku ke cigarën ti? Ha? Ku ke cigarën? cëllën. Elek elektrothicë? Tjetrën. Hey, I know you have it. How? Cigarette. I just know. How? Why did you hide it? From me. You can find it. You've been hiding it from me. No, I did not. Po, jam dëpsu, bro, ama prapë po haja, fus petulla, 100 100 petulla në ditë. Can you... No, I can... No, Unë no, jam stay in mirë. the sun. Ama bro, s'kom bon zenje, pret. E, po lemi pra.